Alleluia, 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 Pacia ve gëzimi Zotit Jezus të dashur vëllezër e motra, qofshin me ju të gjithë. Uroj për të gjithë një të diel sa më të këndshme, sot është e diela e tretë e Pashkës dhe jemi përsëri në klimën e ringjalljes. Jemi përsëri në këtë klim festive të festës më të madhe të vitit liturgjik, që është Pashka e Krishtit. Prandaj dëshirojmë edhe sot ta lutim së bashku kurorzën e mëshirës hyjnore, me të afërmit tanë, me të gjithë ata që dëshirojnë të lidhen bashkë me mua drejt për së drejti. E duam të besojmë në këtë kurorës të mëshirës hyjnore njetet më të mëdha të zemrave tona, dëshirat më të mëdha, planet që kemi. Dëshirojmë të lutemi për të sëmurët, për ata që janë nëpër spitale. Dëshirojmë të lutemi për famullit tona që gjaku i Krishtit t'i laje e t'i pastroj famullit ku ne jetojmë. Po lutemi edhe për familjet që ju besohen lutjeve tona, për të gjitha ato familje që lidhen drejt për së drejti me ne nga vendet të ndryshme të botës. Po fillojmë në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtë roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përgjithshme na jep sot, na i falë vajet tona, si falim e të tërë tanë, e mos në lëvizje në kundim, por në gjëjnë e qështi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenja Maria, lajnë hyjt, lutu për njerë më fatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Besoj në hyjin, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin tonë, i cili u zonë për virtyt të shpirtit shenjt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqë u varros, zbriti në ferë, të tretën ditën gjallë së vdekuri, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjt, Ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Po gëzojmë shumë se shose është lidhur drejt për së drejti me njëherë edhe motër Franga me vla Deden, që ka pas vështirësi për para motër Franga me u lidhë, e do të më tregoj pastaj se si ja ka dalë sot me u lidhë kaq shpejt. Prandaj faleminderit Zotit që po ja dilni edhe me u bë praktik me u lidhë drejt për së drejti me transmetimet e lutjeve që unë bëj. Falenderoj Zotin për të gjithë ju që vazhdoni të lidheni edhe ftoni të tjerë për të bashkuar në këtë lutje. Me besim, vëllezër e motra, të lutim këtë kurorës të mëshirës hyjnore, duke qenë të bindur se do të mjafton të vetëm një pikë e gjakut të Krishtit, të bije mbi kokat tona, një pikë e gjakut të Krishtit, të bije në familjet tona. Ajo do të ketë forcë me shëru çdo sëmundje, me dëbu çdo frymë diallëzore. Prandaj të lutemi me besim, unë ndjej se në mesin tonë, në këto momente, prania e Krishtit është shumë e fortë. E prania e Krishtit në mesin tonë është një prani që sjell paqe, që uron paqe dhe këtë urim e realizon. Prandaj, me këtë urim të Krishtit, me këtë paqe që ka realizu Krishti në zemrat tona,
ta vazhdojmë këtë lutje. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës së mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. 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 Ati jam shkushëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur, e Zotit tonë Jezu Krishti. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti të dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishti. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar.
për hir të mundimet e ti të prindje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimet e ti të prindje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimet e ti të prindje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimet e ti të prindje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimet e ti të prindje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimet e ti të prindje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimet e ti të prindje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimet e ti të prindje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton, Jezu Krishtit. Për shpërblimit të mëkatëve tona dhe të votës mbarë. Këtë vjetëshe të kurorëzës së mëshirës hyjnore, dëshiroj ta kushtoj për nënat e dy murgeshave, mike tonat që të dy nëna janë të shtruar në spital të Lezhës, për shëndetin e tyre, janë Bardha, nëna e motër emës, nga Gurzi, edhe Prena, nëna e motër rritës nga Blinishti. Prandaj lutemi me gjithzemër për shëndetin e Bardhes edhe të Prenes, të këtyre dy nënave të murgeshave, që ju porositen edhe lutjeve tona, që Zotit ju japë shëndet, bekim atyre dhe familjeve të tyre. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. O hy i shenjtë dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. O hy i shenjtë dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. O hy i shenjtë dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. O gjak e ujë, që shpërtheve prej zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. O gjak e ujë, që shpërtheve prej zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. O gjak e ujë, që shpërtheve prej zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Zoti është i dhimbshëm dhe i mëshirshëm, i ngadalshëm në zemërim dhe plot butësi. Për këtë do të therras për gjithmonë mëshirën hyjnore. Të lutemi, o hyj, mëshira jote s'ka mbarim, edhe mëshuria jote është e pashtershme. Sille shikimin tënd të mëshirshëm mbi ne, shtoje në ne veprën e mëshirës, që mos të dëshpërohemi as në tundimet më të mëdha, por gjithmonë me shpresë të madhe të mbështetemi në vullnetin, dashurinë dhe mëshirën tënde të shenjtë, në për Zotin ton Jezu Krishtin, mbretin e mëshirës, që me ty dhe shpirtin shenjtë e tregon mëshirën në shekuj të shekujve. Amen. Vëllezër e motra, në fundin e kësaj kurorëze, dëshiroj që të lusim
një ati yn të falim i mari dhe lavdi atit në mënyrë specifike që gjako i Krishtit të shkatroj gjdo magji të mundshme, gjdo malkim, gjdo forcë negative që ka prek jetën tonë në qfar doloj formet, në mënyrë që të marim liri të plot prej Krishtit. Nuk mund të bëjmë egzorcizma direkt, sepse egzorcizmi është diçka që është i thirur të bëj meshtari, një meshtar i autorizuar, por ne mundemi të lutemi që Zotit të shkatroj gjdo magji në jetën tonë. Ne të gjithë të pakëzuarit kemi marë forcë për i Krishtit me kundërshtu djallin e me u lutë që të shkatrohen të gjitha veprat e djallit. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roftë emrit, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Rrugën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të mirën të ndim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Zemra e Krishtit Zotit ton, fejtë gjyte duan gjithmon, zemra Zojës nënës son, qatë kishe limi jon, nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne, Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne, dërgo Zot, ose të shenjtë në kishën të ndë, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty, na bekoft hyjë gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe, e na përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjnë. Ty të jap lavdi e ndero Zotim, ty të jap lavdi e ndero Zotim, ty të jap lavdi e nder dhe më vajos me gëzim, ty të jap lavdi e ndero Zotim. Jerin gjallur nga vdekja Zotim, jerin gjallur nga vdekja Zotim, jerin gjallur nga vdekja dhe më vajos me gëzim, jerin gjallur nga vdekja Zotim. Haleluja. Të dashur vëllezër e motra, kemi lutur së bashku kur orëzën në nderë të mëshirës hyjnore. Unuroj që të merrni çdo bekim, çdo dhuratë prej qiellit, çdo të mirë që vjen prej qiellit, për secilin prej jush, e këtë urim e shtri për të gjitha familjet tuaja e për të afërmit tuaj që nuk ishin në lutje në këto momente. Dhe ju përshëndes me gëzim në zemër, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë jetës.